Për këtë temë Eridiani shton se pas sezonës së dytë, ku fitues u shpall Luizi, ky është Bigu me impaktin më të madh në shoqëri dhe një ndër formatet më të komentuara, e krejt kjo fal kastit të përzgjedhjes, e madje gjestin e quan një blerje në thonjza mjaft të mençur. Ka me i! U kry çdo sen. Është goxha kast i mirë dhe ky ka element shumë të mirë, siç është blerja nga Kosova e Gjestit, siç është Rozana, siç është Gerta, Laerti, Egli, e cila doli, e cila ishte vërtet lojtare shumë e fortë. Kështu që si kast është shumë i mirë. Mendoj që edhe si format si vjet ka ndezur goxha, sepse unë mjafton shikojmë normalisht ju që merreni me klikime dhe që punoni me klikime, jeni të varur nga klikimet, e kuptoni shumë mirë se çfarë do të thotë klikimi. Dhe fakti që si vjet puntatet i ka shumë më klikuar se viti tjetër, do të thotë që është interesant si format dhe është goxha i pëlqyer, i përthithur nga publiku.